I qetë, i penduar dhe me lot në sy Arsen Muskurti doli para gjukatës të tiranës. A i nuk pranoj të flasë për motivet e vrasjes e të vëllajt, dritanit dhe kunatës nora. Për prokurorin, dëshmija e ti para prake ende nuk ka qartësuar motivin e vrasjes e dyfisht, donë se dyshohet për konfliktet në bi biznesin. Si pas dosis të Muskurti është vedorzuar në polici rrëth dy orë pas në gjarjes, pas negociatave me autoritetet. Pistoletin me të cilën kreu, krimin në rënd e kishtë e me leje për të ambajtur vetëm në banes prej 5 vitesh. Por kjo në gjarje mund të ishte paralemëruar, pasi për konfliktin, kishte denuncime në polici. A i ka kryer 7 kalzime penale dhe i të ndjerit dhe të ndjeres, ndërsa policia shtetit nuk ka marur as një loj dhe primi për parandalimin e kësaj. Me kërkesa të avokatet të ti, Arsen Muskurti pritet i nështrojet një ekspertizë mbi gjendje mësiqike, pasi prej viti 2018, merte mjekim që Për këtë, avokati kërkoj masën e sigurisë arest me burg me afat 30 dit, por që u refuzua nga gjukata.